Na u ka dashur mu tërhek, po tash unë këtë pjesë e kisha shumë më të lehtë, se e njihsha teren në detaje, isha rritë që nej. Edhe i kom tërhek komplet ushtarët, i kom çu një mal afër shtëpisë teme ku e kom Rashiq, ku një pjesë ku kam jetu do shkije, po ata shkijet veç pa të kena vullu prej atyshit. Edhe një farë proni që aty as NATO me na gjithë se me i kena. I kom çu krejt, i kom vendosë që aty që. I kom marrë një tre ushtarë, jom shku në katon. Katun jo kun i djegun krejt. Edhe në për do podruma ku kishin pështu në për do quda, diku një tenxhere, diku një diçka, diku një shporet, tri katër herë me shku i kem bajt krejt senet aty. E kom zonë një veç afër shtëpisë teme. Lopë që shikon të metme. E me nëzje kemi në zonë një veç, kom që e kom prej. Që aty kemi zi pasol, pasol murëm katon, që aty 4 ditë kemi nejtë që aty. Deri sa keni ardhë në vete mas nej. Ditën, ish proni, do më thonë ku ish qatë çfarë veni, ku ish kish uj, ditën nuk lëvizshëm. Në promje, o konë fshati Dubovik, o konë i pa djekun. Ish pi aty një 3-4 kilometra. Si u bëjke akshom, i mërsha 3-4 ushtarë, shkojshin, hishin në për shtëpia, mërshin qarshafa, pa të më gjetë do alkohol, edhe më u pastru varët. Plagë, po. Po nuk gjojshin mënyrë për mi qu të plagosnit. E kishim shumë problem. Ishin Me lodhë, bartë, po. Ishin lodhë shumë. Që aty ke majtë më ushqem 3-4 ditë. Na ka kem lëviz, bari rritën. Edhe do kojshit mit që kanë jetu aty me familje. E kishin po barin, edhe e nërë në për atë barit shkelun, edhe i kanë gjetë plagosnit aty. Është Ragip Giga, me familjet vetë. Kur e ka gjetë, i kanë gjetë ushtarët, ha me koni jeni qysh jeni për thonë me Ademin. Unë jam kur kojshimet. Mirë, thuni Ademit që u konë Ragipi, vi ma vonë. A i shku të shtëpia, ata tu jetu, jo në shtëpi, po në malë afër shtëpisë, në për mali, edhe kishin qitë flija, ju kishin thonë grave me qitë flija. Edhe i kishin qitë kur nuk harroj katër flija, shtini paket të madhe. Ku kanë marrë atë paket Zotit, a din? Edhe e kishin pru atë paket, ju kishin thonë ushtarëve deri sa vjen Ademi që të paket tu e ka pru Ragipi. U kthym na prej terenit, si shku me i marrë do fosha, do asi, pjesha atë paket, çka kjo paket? Tha e kanë pru do, i kanë kishin harru emrin atina. Pjemi atjerë fli. Unë kisha harru çka flia, pjemi isha atjerë fli, o Zot, tash jam Në nondër, në xhenet. Pasha një Zot, po, tash qysh era fli. Nuk u gjesha me prek paketën, të isha po me s'të donaj sen. Tha qështu, qështu, e që që jela e shkyva, thash. Mu kish bo 8:20, mo, kur zhvodësh, bëhet rrafë gjithë shka. O, Zot, kur ka bo ai avull, i flia, kom qelë. Ju kom e plagus një veren, ata ha, unë e kaj. Thash, ushtarëve tjerë mos gaboni me prek as një pikë, le të hajnë këta. Kanë hongër tonë, po nuk u cësha me jep shumë. Ka pak se thojsha ishin po hongër. Kanë hongër krejt. A e beson që as nuk e kom kërku ata fli. Kanë hongër ushtarë tjerë. Edhe atëherë, ajo për mu ke shumë e mirë, se e mora vesh kush e ka pru, jem shku te ata, edhe ju thash në më mi tërhek plagosnit. E kanë marrë një kali, një kërët kalit, edhe janë ardhë më kanë një mu, i kemë qitë plagosnit, një me kry kështu, një me kry kështu në kërët kalit. 14 janë konë. Gjithë ata. Edhe më kanë një mu, i kemë çu një fshatë Rusuja thirret, prej Rusuja, në Turjak fillimisht, prej aty në Rusuja, prej Rusuja i kem kalu në zonë kur i kom kthy në Maznik, gjallë. Gëzim më të madh një teme nuk kom pas. Që më rriva me i kthy shnosh. Se qatë teren nuk e kanë njoft kurkush përveç meje. Qatë teren e kom njoftën e mirë. Po më rrim me i kthy gjallë.